Shumë njëherë me grafikat që të bazohemi aty edhe për qënë më të qartë për publikur në aksidente rrugore, nëse do të krasojë marsin e viti 2021 dhe marsin e vitit 2022, shohim që ka 15.1% më pak aksidente krasuar me të njëtën periut të një viti më parë. Në marsin e vitit të kaluar 119 aksidente, ndërsa në marsin e këti viti 101 aksidente rrugore. Si e shihni këtë të dëndë dhe me që pare lidhni konkretisht rënjën e kësaj shifre të aksidente rrugore? Si shdi e të aksidenti është një njarëje e papritur në rrugë ku janë tre faktorë. Faktori i parë është faktori i njëri, rruga dhe mjeti. Të gjitha të gjithë puna këtë bëhet kjo për të rritur sikurin rrugore <coughs> më fali <coughs> kjoftë kjoft nga organet që kanë për detyr që të mëkyrin kjarkullimin rrugor, po qovë dhe nga organet atjera të cilat e, kanë për detyr që të rrisin sigurin rrugore me antë propagandës të tyre, media, edhe këto takime që bëngë dhe këto emision të gjitha jenë në vartësi të rritjes së sigurisë rrugore. Pse, sepse rrisin, rrisin për bëgjeshpërin të efekti një nga efektet e aksidentit rrugor, një nga pjesmajzit, që është një riu, duke bërë gjithmonë takime, duke bërë edukime dhe duke kërkuar sa më shumë zbatimin e regullat të kodit rrugor, fut një edukat më të fort, më të këndrushme në në kjarkunimi rrugor. Për ju lidni me këta arsye? Kjo është arsye është të velore në të cilën ne kemi një këtë rënje. Efekti rrug, rruga është dhe diku është në gjendje të mirë, janë marrë masa nga autoritetet që kë kanë këtë, këtë nga drejtoria për gjishme rrugve në pajisjen e rrugve me sinjalizimet për kace. Mjetet janë në, në shodë në Shqipëri që arkullojnë mjetet edhe të sapo përduara të viteve, të, të këti viti, jo më mjetë, heqja e mjetëve të vjetra në qarkullimi për shkak të ndotjes që i bëna ambjendit, por kë, kjo bëjnë që ato të mos qarkullojnë më në rrugët ur, urbane, interurbane. Në të mos bëjnë shkak për aksident. Në të mos bëjnë premis për aksident. Kërse të arim betet vetëm efekti njëri. Efekti njëri duke qenë në ndëshkimin e, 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 e erë pasershëm, sepse të jemi të ndëgjeshëm të gjitha ato ndëshkimet, administrative që bëhen nga ana e policisë rrugore dhe çdo policie tjetër, qoftë ajo e, e drejtorisë së përgjithshme të rrugëve, të të shërbimeve të transportit rrugor, qoftë dhe nga ajo e bashkisë, bëjnë që njeriu të jetë më i përgjegjshëm në drejtimin e mjetit. Pra, unë mendoj se rritja e kërkesës së llogarisë nga ana e organeve kompetente të cilat e kanë për detyrë të mbikëqyrin qarkullimin rrugor Shiel, ka sjell deri diku dhe një ullje të numrit të aksidenteve. Po sa i takon shkaktarve të këtyre aksidenteve, ju përmendët që kanë dalë nga qarkullimi makinat e vjetra, po kanë hyrë makina të reja viteve të fundit, po edhe këto makinat të reja të viteve të fundit shoqërohen me një tjetër problematikë që e kemi diskutuar shpeshherë këtu në studio është... që ndrejtohen nga të rinjë kryesisht dhe uh, ecin përtej normave të lejuara sepse kanë një kilometraj shumë më të lartë se sa makinat e vjetër që dalin nga qarkullimi. Janë edhe këto një nga rësyet se ka në rinjan tjetër shme daljes makinat të rinjan. Ka nga të ndikese në tyre, por rritja kërkesës së logarisë nga anaj, ose më mirë temi kontrolet e vazhduara në rrugë nga anaj organeve të cilat e kam për detyr të ambikyrin qarkullimi rrugor, bën që këtaj të jenë në, në trusri, nën presion të vazhdushëm dhe që të ullin të marim masa dhe të jenë më të kujdeshëm në drejtimin e mjetëve. Por nuk do të thotë se kjo harin për e sajtë të plotë. Mirë, shkëm edhe të grafika tjetër për të pare dhe numërin e personave që kanë humbërjetën apo janë plagosur pra të aksidentuarve në... Po, shohim edhe këtë numër në, në aksidenteve rrugore në tre muajore në partë të vitit 2021, gjithashtu krasuar me vitin 2022. Edhe në tre muajore në e parë, shohim një rënje me një mbëdhjet pik 8%. Pra në tre muaj, kemi më pak aksidente se në tre muajt e partë të vitit 2021. Konkretisht, 323 aksidente në vitin 2021 dhe 285 në vitin 2022. Shihni, një shifër që ndoshta për ju është e pritshme apo është surpriz? Po të analizojmë aksidentet që ka ndodhë në vitin 2021 me aksidentet e viti 2022, mendoj se këto aksidente, vërtet ka ndodhë 323 aksidente, por në atë moment, në të numru aksidentesh, kemi aksidente shumë tragike në vitin 2021. Kemi me deri dhe në të familjeve. Që kë, kur kë, hyri që në muajnë janar, ne patëm 5-6 aksidente me, me 4-5 viktima. Shku që viti 2021 ishte një njëllë e, e zez, si mund të kjoash, për, për kjarkullimi rrugorë të Shqipëris. I shohim edhe grafikat e tjera, që ti kalojmë për dënë edhe më shumë informacion të publiku. Numit aksidentuarve në mars 2021 ka ishen 150, ndërsa në no mars 2022, 125, duket se është edhe në raport me shifra që pa më herë të numrit të aksidenteve në mars në aktiviti kreasuar ma të të kaluarin. Po këtu nuk jënë, në i stadi nuk janë në statistikë, së është një statistikë e plotë, që sa është numrit të vrarve dhe numrit të plakosërve, që gjithmonë në zdo njëri që, zdo person që parakitet në qëndrat shëndresore, a i është qëhet i aksidentuar pavërsi se mund të këtë gërvishti ose dëmtimet e leta, o ka marrë mjekimin dhe është larguar, gjithmonë a i si numur i përmëndet në këtë ras. Pra e du përthoni që është me ullët se ka i Po, Shifra, një, uh, shifra e jetë të, të, të vrarve, a i njëse që unë bini jetën. Do, në, sa të plagosur, sa të... të e kutoj, po, po, i kemi janë. vetëm të dyja bashkë bashk. në Instat. Shkojmë edhe të grafika tjetër, ndoshta për të përmendur pak edhe atë që ju thatë më herët, duke shënë se në janarin e vitit kaluar ka pasur një numër të shtuar edhe të personave që edhe mund të kenë humbur jetën si pasoj e këtër aksidenteve. Në tre mujori në partë të vitit 2021 e, janë shënuar 418 aksidentuar, pra duke përfshirë këtu edhe persona që janë plagosur dhe ata që kanë humbur jetën, dërsa në vitin si 2022, 300 dhe 300 dhe, 3 dhe, 3 dhe, dhe, dhe më, më pak në këtë vit. Rritja e kërkesës e logarisë, rritja e kontroleve në rrugët e pasershme, pezullimi shumë leje drejtimit, sepse sot në leje drejtimit është, është bërë shumë e nevojshme për të gjithë përdorusit e rrugës. Leje drejtimit ka të pëj me, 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 me vetë jetesën e tyre mund të amarësh, që nga parakitja në punë, që nga puna që kryen mund të, mund të jetë dhe se kemi shumë drejtus mjetës të cilit uh, janë mjetët të funizimit, mjetët të transportit të malrave, dhe kemi dhe për, para, për të shkuar në punë. Ne e dimë se koja pikut, gjithmonë në Tiranë është, koja që njëzit ka nisen për në punë, për të shkuar familjët në kopësht, në qerë për të shërbjërë familjes, pra ndaj dhe le dhe timit në një forma për tjetër i penalizon edhe për për vetë jetesën e tyre. Pra na kjo bënë që të rritet për gjeshëmëria. Për shumë, të gjithë ne e, e dhjem në gjepin tonë, edhe e dhjem dhe në bisedat kje bëhet, o qa është kjo kjo gjobë në jargonin popullor, kjo e gjobë, qa është kjo gjobë që më vitet mua për një ripë sigurimi, për një ripë sigurimi në kjitë e 50 miljarë. Po kjo ripë sigurimi, siguron jetën tënde. Në të personit i cili drejtonë mjetin edhe bë pasagjerve të cilët janë në mjetë. Një, Një. përshdo të papritu. Por, e, kemi gjoba të që u vendosë në thani për telefonin, për përdorimin e aparateve telefonike në, në adhe, u rritë në, në, në masë shumë të madhe. Kjo ndikohën, kjo ndikohën, edhe kjo ndikohën, sepse ne shumë aksidente që i analizojmë dhe i bëjmë, janë thunë në atë Humbje e kontrolit të drejtimit të mjetit. Po arsye, pse ka humbër kontrolit të drejtimit të mjetit, mbetet qerkullon në gjendje të përgjumur, përdor aparate telefonike, nuk ka vëmëndje në drejtim të mjetit, por pse ka humbër këtë vëmëndje, Edhe një pjëtjet fundit, grup mosha edhe nga sadet sikat e instat, del që grup mosha që ka shkaktuar më shumë aksidente, grup mosha me përfshirë në aksidente, është grup mosha 25-34 vjeç dhe jo që përmëndu të ju ata që duhet patenta për punë, po themi, ka një ullje drastike me 29.2% të, të përfshirëve në aksidente. Pse kjo grup mosha është gjithmonë problematike edhe në vitet e kaluara, grup mosha 25-34? Po ta shikosh, Po të shikosh, Parisja me leje drejtimi të, të gjdo shtetë asi, edhe me ligjë ishtë në moshën 18 vjeqë. Në kjo se dhe ne do të themi që kjo është mosha e re për të ndodhur këto aksitete, ka, ka një gjë që në këtë moment që Parisja me leje drejtimi në mjet, i në mjetë, i e te për i vëmëndshëm, dhe kalojnë një disa vite, disa vite ku ti fiton dhe aftësi dhe refleksit dhe duke... Pasaj dhe të mbushet mëndje që e bërë pilot aty. Pasaj të, të fillon vetëbesimit të përrua. Se ndodhi dhe aksidentet është vetëbesim në formën e vetëbesimit të, të përrua ose neglijenës. Se unë e di tani makinën dhe nuk të, ndodhë më kjo. Pra, pra ndaj ish moshe 25 vete deri në 34, 35 vjeqë. Vje. Pa 35 vjeqë e mbra e je bërprind, je më i përgjeshëm sepse kjerhullon me fëmijet, e, Filojnë pasaj, është familja me tya, po kjo të bëhet edhe të bëhet dhe shprej e punës e jetës së përdiqme. Pra, reagon më ndryshe një 35 vjeqare e mbi se sa një 35 vjeqare në të, do dhe në moshën 25 75 Zoti Luzin, është presojmë që më pak aksidentet këtë sa herë që në të në studiu për të folur për këtë, dhe këto statistika të optimiste. E qytetarët kujdesen kështu për vetën. Shumë falim deri që ju kishin në studi dhe për këta analizë të shifrave që bëmë. Falim deri. Ndërsa, do të